Shoqata Gruaja Vizioni Ndryshimit në kuadër të projektit aktivizimi mekanizmave të pjesëmarrjes së grave në procesin e vendimarrjes nëpërmjet formalizimit të grupeve lokale për zhvillim ka organizuar takimin e radhës në njësinë administrative të Kolshit me gratë dhe vajzat e këtyre zonave. Qëllimi i takimit ishte informimi grave mbi ligjin e veçeverisjes vendore, sipas moderatorës së takimit. Atëherë, sot ne ndodhemi në Kolsh, në njësinë administrative Kolsh. Qëllimi i takimit ka të bëjë me informimin e grave mbi ligjin e veçeverisjes vendore, si dhe rishikimin e disa problemeve që ato kanë. Ata të flasin me njëra tjetrën, diskutojnë edhe në fund gjerim problematike që do të shpalosin në pas takimin e radhës me administratorin dhe krye pleqë të zonës. Gjatë diskutimeve me gratë dhe vajzat u vure se gratë janë shumë pak të përfshira në procesin e vendimarjes. Ate rëvure që përfshirja grave në vendimarje është zero, jë thua e se zero. Gjithashtu është edhe fakti që ato përveç se kanë shumë problematika, kanë provuar dhe mbur para që t'i zgjidhin bashk, por nuk kanë ndodhur asnjëherë që t'i zgjidhin si komunitet, por gjithmonë janë ankuar veç si familje, si individ e kështu me radhë. Projekti i organizatës sonë, pra Gruaja e Vizionit Ndryshimit, me anë të projektit financuar nga Lëvizja Albania, ka si qëllim që këto gra t'i mbledhin bashk dhe në fund gjithka që të arrinë si forës e tyre e përbashkë, pra si komunitet që janë, dhe ato ti fuqizojnë jo vetëm si individ, por edhe bashkarisht. Gratë e fshatrave të njësisë administrative të Kolshit gjatë bashkëbisedimit kanë shprehur disa problematika shqetësuese për ta dhe komunitetin, të cilat deri më sot nuk kanë gjetur akoma një zgjidhje. Me gratë e komunitetit të Kolshit, disa problematikat nuk përse ndryshojnë shumë nga ato të fshatrave tjera. Janë shumë të rëndësishme infrastruktura rrugëve, ujësielësi, kanalizimet, cilë ndryqimi. Këto takime të organizuara kanë qëllim ngritjen e zërit e grave në procesin e vendimarjes.